Për rastin e vrasjes së të Riut Gzim Demiri në vitin 2012 në Kamenic, të hënën ishte parapartë të dëshmojnë Nebi Shilova dhe Meriton Ramabaja, por ata nuk u paraqitën në gjykatën themelore të Gjilanit për kundër faktit që gjykata kishte lëshuar urdhëres për sjelljen e tyre me dhunë. Policia Kamenicës nuk e kishte ekzekutuar urdhëresën për datën 1 korrik e as njoftuar gjykatën për mosbatim. Për sëritjen e urdhëresës për sjellje me dhunë për datën 2 korrik, policia e kishte marrë më seriozisht, me që raste dhe e njoftojnë gjykatën se urdhëresa nuk ka mundur të ekzekutohet, sepse dëshmitari Nebi Shilova sipas deklaratës së familjarëve të tij gjendej në Kazakistan. Ndërsa për dëshmitarin tjetër, Meriton Ramabaja, prindrit kishin deklaruar për policinë se ai gjendej në Brazil për studime. 30-vjeçari Agdi Grasniqi akuzohej se ka privuar nga jeta Gzim Demirin me 16 korrik 2012 në lagjën Qamëria në Kamenicë. Si pas akt akuzës, Agdi Krasniqi kishte goditur tani të ndjerin Gzim Demiri dy herë me thik në zemrë dhe mushkri, duke i shkaktuar plag therse dhe shpuese, si dhe 8 plag në regionin e shpatullës së majt. Nga plagët e marra, Demiri kishte ndruar jetën njëjtën ditë në emergjencën e spitalit të Gjilanit. Gjykata me një shkres do të drejtohet familjarve të dëshmitarve Nebi Shilova dhe Meriton Ramabaja, për të mësuar se kur do të kthehen dëshmitarët nga Kazakistani përkatësisht Brazili. Seanca e radhës do të mbahet me datën 23 shtator 2013, ndërsa gjykata përsëriti urdhëresën për sjellje të dhunshme të këtyre dëshmitarve për këtë seancë.